Dosja me arrestimin e 17 punonjësve të policisë dhe Inspektoratit të Mbrojtjes së Territorit me urdhër të prokurorisë së Durrësit, me akuzat e shpërdorimit të detyrës dhe ndërtimit të palishëm, nxjerr në pamos arrestimin e një personi të akuzuar për përdhunim në Durrës. Dosja për arrestimin e një 33 vjeçari me inicialet S, nga fshati Rrotulli i Durrësit, ishte besuar oficerit të policisë zyqësore në Manës, Ermal Petova, por që ky i fundit ka rezultuar se nuk e ka përmbushur detyrën deri në arrestimin e të riut për shkak të miqësisë që ka pasur me të. Në dosjen që Report Televizion siguron të plot, thuhet se 33 vjeçari është kallëzuar nga një vajzë se ka kryer marrëdhënie seksuale në makinë dhe pa dëshirën e saj, ndërsa efektivi Petova e ka referuar rastin pranë organit të akuzës për veprën penale marrëdhënie seksuale me dhunë me të rritura. Kallëzimi është kryer më datën 3 nëntor 2019, ndërsa 33 vjeçari është shpallur në kërkim më datë 5 nëntor 2019, por efektivi Petova kishte raportuar se kishte kryer kontroll në banesën e tij, por nuk ishte gjetur. Por nga hetimet e prokurorisë, si dhe nga përgjimet për shkak se Petova mbahej në përgjim për akuzën e shpërdorimit të detyrës dhe ndërtimit të palishëm, ka rezultuar se ai ka pasur njohje me 33 vjeçarin e kallëzuar për përdhunim, duke e vënë atë në dieni se ishte në kërkim policor. Fakt ky që në dosje thuhet se mes efektivit dhe të kallëzuarit ka dy biseda, një më datë 6 dhe tjetra më 8 nëntor 2019. Po ashtu në dosjen e prokurorisë thuhet se për këtë gjë ka pasur dieni dhe një tjetër punonjës policie, edhe ky arrestuar mbrëmjen e djeshme nga shërbimi i çështjeve të brendshme dhe ankesave.